Do puthemi tani dhe vjen për herë të fundit në Zemër Luana për këtë sezon Zari Puthjeve në skenë. Do puthemi vërtet. A jep më për çafim, ta kem kujtim. Këtë që dua që e mbaj në dorë, kur nuk e lexoj asnjëherë. Po ti do marrësh pjesë këtë lojë. Ne të tre do e në të katërt, në të katërt, mbasëm të katërt ta. Okej. I pari Olsi, më qenë se e ke marrë me zemër. Jepi Olsi. Ja. Të lutem, Liti. Ha, gje, gje. Jo, jo. Jepi Olsi. A, sa bukur. Çfarë ke? Trego dy emrat e vajzave VIP të ftuara në Zemër Luana që ke dashur të puthësh në mes të emisionit. Okej. Okay. Dy. Dy, do dy. Okej. Okay. Alberia Dërgjonaj dhe Irini Shiriakon. Ah! Puthi. Ku ti merr Irini? Ku ti merr Irini? Mu merr Irini ti? Mu merr Irini? Po e zuri Irini, nuk gjej një tjetër. Mu merr Irini ti. Da. Irini ndoje edhe ti. Le të prekemi me busën. Irinin e kemi marrë te policë për këtë. Ta Alberia të besoj. Po, po ja pra edhe Irinin. Po, ishte një tjetër që. Kush më? Okej. Ecim besi. Vazhdim. Po kil kura do. Do ja quajmë Olsit, nuk japim pikë. Ja, po, ja. Jepi Kliti. Ati. Ran kokë. Duaj sonde emrat e dy personazheve shqiptar që janë dukur se kanë patur shumë kimi mes njëri tjetrit në skenë dhe vetëm me puthëra u ngeli pa bërë gjatë gjyrimit në Zemër Luana. MC Kresha dhe Lyrical Son. Jo, nuk ju aq juaj. Si s'juat? Nuk ju aq juaj. Ja. Por është fije juat apo? Po jo, më ja. Po kush? Ja, tregoj tash. Kush mendon që ka pas kimi nga të ftuarit që kemi pas që? Ha më ja, ata. Nuk e di fjalën kimi thë biologjik. Sara Kolami me Nixhelilën. Quhet. Pyeta. Me të drejtë s'kan kimi, fare. Jo. Po mirë, kanë matematik. Oke, oke. Drena Bazi me Antonella Berishën. Ah, po. Quhet. Unë s'di gjë. Po. E marim zarin? Përveç se... E hedhim vetë. E do hedhësh ti? Do prit gjithë. Do lush ti? Do luaj unë. Hajde, tregoje vetën, Zemër Luana. Bos! Jepi a qënë e njepi. Kjo është koka. Jepi, Kliti. Për që ti lezo pytje ndryshe. Hajde, afro që ja kam kuptu. Afro që ja kam kuptu, një lezo pytje ndryshe. Letët, afro. Ule. Luana, të lutëm shumë. Luana është mbrapë që shumë. Cilve personajëve të ftuar në Zemër Luana ju anë prerë puthjet në montaj dhe nga kjo loj. Se kemi legëm me gra, le gana të gëtën në qikala. Ajdi dhe më gëshim qikala, ja ka marë samë. Hajde, të vazhdojmë pak. Kujtë jo shprej puthja në montaj, Luana? Po, nuk e për montajën e më qënët. E dim. Negu? Po, kini parë gjë që unë kam prerë në i puthje. Ka ndonë i gjë këtu që së është transmituar. Po, ishte një zë me shumë bas. Ishte një zë këshu. Se kësha gjullë e një këshu. Ishte një zë që i doli. Ishte një zë që i doli nga shpirti. Këtë vazhërdi përja seriu. Ate, ka pas një putje. Oke. Jo, ka pas, në mëndë nuk kam prerë ndo një putje të dy personajëve që nëse kemi parë duke putur. Kam prerë një putje shumë të zjatur. Zjartë. Dhe shumë të zjartë të një qifti që gati sa... Nuk i themi emrat, nuk i themi, se pranda janë prerë. Mos përmen emrë, se shë reklamë. Pranda janë prerë, pranda janë prerë. Ah, okej. U kry. Bravo. Tezja, do të apet Tezja. Tezja, po e ka radhën Tezja. Këtës e du fare, pra. Jam pese në dryshe unë. Do Teze. Teze si jebi dënim të puthi, se sot është ditë puthjesh. Teze s'tu i vej gisht një shkaj puthën. E diti që unë jam dritë përdejt. Vërdejte? Kuj dushtimi, fojnë hap gojën. Ti e di që a respekti kam për ty unë. Ate, këtë do puthi Tezja? Këtë donim. Ko? Besi. Besi do të publiku. Jo, se, jo, një gjo. Kam gabe. Jam me herpes. Nuk do të puthi gojën. Jam me herpes.
me herpes. Mos jam të shem un fëmijë, se jam. Jo, ishte dorë, po them do të kafshoj. Është Joni, është Joni. Mjafton, mjafton. Tjetër. Ne të zemra tezës. Atë, do shkojmë të putim të orkestra. Këtë do orkestra? Kë? Kujdes të bish nga balkoni. Visin. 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 Ja, ja. Ja sa i lumë të rështë bizi. O, tese, tese, tullën e violinistit. O, tese, o, tullë, tullë. O, tese, tullën e violinistit. Uaj, sa bukur. Teze mjafton, mjafton, teze. Teze kongëtarin, teze kongëtarin, teze. Kongëtarin, kongëtarin, t'iku. Hajde, besnik, se po t'gjimova me vram, po t'gjimova me vram. Hajde. Hajde, ja, vishdorën, që vishdorën. Shkosë të zvejnë e prinsë. Hajde, të përfajnë. Vishdorën. E të smërë këtu. Hajde, një dhe. Teze mjafton. Mjafton, teze, teze, falim del, mjafton, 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 se ti ku të më skuqi. Fakt, po më shkoj shkam bajnë, shkoj që në bajnë. Këto moment. Këto moment shkoj. Jo, më të shkoj që në bajnë. Hajtë putë qik tezja ti, hajtë putë qik tezja, putë qik vetëm, hajtë putë qik tezja ti. Kjo që këtë jam bajmë, unë e bëjke e burrave. Këtë tezi e kështë ke mori. Shqip të atë ke mori. O teze, të kush bajnë u shko. E burrave, ke mori. Shqipe mi zot, takohem i prapë. O teze! O teze! Unë e bëjte e mori. O teze! Teze, mi aftonë!